Shtëpia e Bardhë kritikoi komentet e bëra nga kandidati republikan për president Mitt Romney, I cili I quan përkrahasit e presidentit Obama, viktima që besojnë se u takon të përfitojnë nga ndihmat sociale. Sekretari Amerikan I Mbrojtjes Leon Panetta thotë se lidhjet më të forta mes Washingtonit dhe Pekinit mund të ndihmojnë në zbutjen e dyshimeve reciproke mes dy fuqive botërore. Administrata kombëtare e oqeaneve dhe atmosferës në Shtetet e Bashkuara publikoi pamje që tregojnë se akulli në oqeanin Arktik po shkrin në nivele rekord. Një pandë gjigante në kopshin zoologjik të Washingtonit u bën nën për herë të dytë pas 4 dështimeve. Sipas një marrëveshjeje me Kinën, zooparku mund ta mbajë pandën e vogël për 4 vjet, por pastaj duhet ta kthejë përsëri në Kinë.